Për 4 ditë pushimi pranveror në kulmin e festave, nxënësit do të vazhdojnë mësimet deri më 17 qershor. Ky pushim i ri në fakt është në periudhë kur festohet dita e punëtorëve dhe festa ortodokse e Pashkëve, ditë jo pune për të gjithë qytetarët. Ministria e Arsimit dhe Shkencës thotë se ndryshimet në kalendar për të vendosur pushimin nga 29 prilli deri më 5 maj janë bërë pas një analize gjithë përfshirëse dhe në koordinim me palët e interesuara, sindikatet e shkollave të mesme dhe Sashk, dhe është praktik në të gjithë vendet europiane. Por një pushim kaq i shkurtër nga detyrat e përditshme të nxënësve nuk do të ketë efekte pozitive, pasi vazhdimi mësimi deri pas mesit të qershorit, kur fillon vapa, do t'i defokusojnë nxënësit dhe mësimdhënësit, sikurse ndodhi si vjet, thot Astian Stopçe, përgjese për arsim pranë komunës së Gostivarit. Në fillim dukeshte se është një hap i mirë, mirë për kur e shohim se ajo vazhdon në qershor deri më 18 qershor, kur fillon edhe ajo vapa. E pam se këtë vit 3-4 ditët nuk ishin efektive që i vazhduam deri në 14 qershor, edhe nuk mendoj se është ndonjë hap i mirë. Edhe pse ne imitojmë shtetet e jashtme, mirë po nuk besoj që do të jenë të frytshme ditët e fundit të qershorit dhe do të jetë një pengesë se për shkak se janë ditët edhe të festës, i vazhdojmë 8 ditë ndërsa këndej kemi vetëm 4 ditë kur janë edhe festat. Kalendari i ri i pushimeve sipas mash është në përputhje me ligjin i cili parashikon minimalisht 180 ditë mësimore. Ndryshe, Ministria e Arsimit dhe Shkencës vendosi që viti i ri shkollor fillojë më 1 shtator dhe të përfundojë më 17 qershor. Pushimi dimror mbetet në të njëjtin periudhë si deri më tani, nga 29 dhjetori, ndërsa gjysmë vjetori i dytë do të fillojë më 22 janar.